Po në Shqipëri, legalizimet e ndërtimeve pa leje po hasin vështirësi si prej shkeleve më të vjetra, ashtu dhe prej atyre të reja. Drejtoria Luiznit, Artan Lame, thot se tashmë është vet agjencia e legalizimeve që e ka shkelur ligjin në mbi 5.000 raste. Ai tha se në prokurori do të denoncohen rastet më flagrante, ndërsa në bashkëpunim me hipotekën mund të frenohen disa shkelje. Shqipëria ka aktualisht mbi 300.000 ndërtime pa leje dhe deri tani janë legalizuar më pak se 10% e tyre. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Ndërtimet e paligjshme në Shqipëri do të kërkojnë edhe më shumë kohë që të trajtohen, por edhe ato pak legalizimet e kryera janë bërë përmes një labirinti të ri shkeljesh ligjore nga administrata e mëparshme. Këto janë konstatimet që deklaroi sot drejtori i Agjencisë së Legalizimit dhe Urbanizimit Artan Lame në konferencën Legalizimet dhe Korrupsioni. Ai tha se 22.000 legalizimet e kryera në 6 vitet e fundit janë vetëm 10% e kërkesave dhe shumica e tyre janë bërë me shkelje të reja ligjore nga vetë institucioni, sidomos vitin e kaluar. Zoti Lame tha se Luizni ka të pamundur të hap mbi 5.000 procese gjyqësore ndaj shkelësve të ligjit në këtë fushë, por do të çojë në prokurori rastet më të rënda dhe nga ana tjetër do të përpiqet të riparojë çfarë të mundet në bashkëpunim me hipotekat. Të paktën tham, në këtë pislëk të 2013-s, lejet e legalizimit që nuk janë hipotekuar akoma, i marrin dhe të rishojmë thjesht nga pikpamja urbane. Pra, e them me ndërgjegje, kemi mbyllur sytë përpara pistoqeve të vogla. Me qëllimin që të mos blokojmë institucionin, por paktën të mos krijojmë dëmet pakthyeshme në territor. Nga fillimi i janari, drejtoritë e Luiznit kanë filluar legalizimin e objekteve në gjithë territorin e Republikës. Grupet e ekspertëve po dalin në teren për të përgatitur dokumentacionin e legalizimeve drejt për drejt pranë qytetarëve. Por sapo ata nisën punën, kanë nisur edhe një val prej mbi 2000 ankesash në javë dhe denoncime për ato që kanë ndodhur vitet e fundit me Luiznin. Shumë pronar kërkojnë të ndalohen legalizimet e objekteve informale të ndërtuara në pronat e tyre, ndërsa shumë ankesa të tjera kërkojnë të mos legalizohen objektet e ngritura në prona publike, ato që nuk kanë distancën ligjore nga objekte e të tjera. Legalizimet pa rregullta janë bërë edhe në zona arkeologjike, në zona bregdetare, mbi rrën e detit, mbi zallin e lumit dhe të prohit, pa kursyer as parqet kombëtare. Janë dy letra të Universitetit Tiranës që kërkon mos, i thotë Luiznit, mos kryej legalizime në këtë zonë, sepse është zonë parku dhe është zonë universitare. Megjithatë, Luizni ka vazhduar historinë e vet të gjopëvënjes dhe të legalizimeve në atë zonë të parkut. Dhe këtu mora vetëm një cep të parkut. Të gjithë shumica e objekteve që gjenden të ndërtuara pa leje brenda parkut të Tiranës, dhe ky është një gjë që po ta them zyrtarisht, janë legalizuar. Në këtë shkelje ligjore janë përfshirë 10 zyrtar, ekspert, jurist dhe noter që kanë hartuar dhe firmosur dokumenta false duke legalizuar edhe ndërtesa që nuk ekzistojnë. Gjatë qeverisës Partisë Demokratike është bërë digitalizimi dhe kompjuterizimi i hipotekave të Shqipërisë dhe nisi projekti për fotografimin ajror të gjithë objekteve në gjithë territorin. Studimi nxori se gjatë 2 dekadave të fundit janë ngritur mbi 250.000 ndërtesa pa leje, por nga zvaritjet dhe pafuqia për kontroll territori, ato shkuan në mbi 300.000 objekte. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.